58 vjeçari nga Durrësi Luanda Laku, edhe pse qëndroi për 15 vjet në shtetin italian, sëmundja e vëllait të tij Fatmirit e detyroi të kthehej sërish në Shqipëri për të qëndruar pranë në ditët e fundit të jetës. Në rrethana krit misterioze, pas ditën 24 shkurtit të vitit 2010, ai zhduket të palon asnjë gjurmë. Ky largim u denoncua më një herë në Njerëz të Humbur, ku pas prezantimit të historisë së tij, u shfaqën dhe shenjat e para të jetës për Luanda Lakun, dëshmia e parë për të mbërritur brenda një kohe të shkurtër. Në datën 23 në orën 10:20, ka qenë telefonata e fundit e cila ka zgjat 10 minuta. Edhe në 25 në darkë, dhe gjatë gjithë ditës kam telefonuar, edhe 24, edhe 25, në 25 në orën 9:30, jam në të dy telefonat një kosisht. Boshti kryesore në të cilin janë fokusuar kërkimet, mbetet Durrësi. Shumë persona konfirmojnë prezencën e tij në këtë qytet. Ti po e pash më të furi mugës, pak më lartë, ku shkon të lagja 16, ishe ullur mi, ishe dhe një fëmi i vogla atje, se unë jeshtë të kam naturës, edhe ishe i parë uajtë, po ishe të kësualisht aji që kam parë në fotografi. Rasti Luanda Lakut po trajtohet paralelisht si nga policia dhe prokuroria e qytetit bregdetar. Por sa i përket kërkimeve nga ana e tyre, nuk rezulton të jetë kontrolluar me imtësinë e banesën e tij. Nuk dihet nëse ai ka pasur me vete mjet identifikimi. Nuk hidhet poshtë mendimi se ai mund të ketë shkruar një letër, në të cilën mund të ketë shpjeguar arsyeën e largimit të tij. Këtu fillon dhe labirinti i cili për ditësh ka mbetur për të zbuluar. Kemi të bëjmë një ikit të paramenduar, apo me një skenar të përgatitur prej kohësh.